Kryeministri Zoran Zaev së fundmi po i takon partneret e koalicionit qeveritar. Ai sot në hapësirat e qeverisë realizoi takim edhe me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, Mendu Thaçi. Në njoftimin që ka publikuar PDSH nuk jepin detaje se për çfarë është biseduar mes Kryeministri Zaev dhe kryetarit e kësaj partie, Mendu Thaçi. Analistët shprehen se këto takime realizohen në prag të formatimit të qeverisë që pritet të ndodhë në fillim të javës së ardhshme dhe kryeministri informon partnerët për dinamikat politike pas shtyrjes së datës së bisedimeve. Selim Ibrahimi, analist politik, thotë se jeta politike në koalicion është e vështirë, edhe takimet e Zaevit janë vetëm taktizime publike deri në vjeshtë. Takimet e kryeministrit duhet parë në dy drejtime. E para është reformativi i qeverisë dhe e dyta informimi i partnerëve dhe dinamikeve politike pas shtyrjes së datës së bisedimeve nga Bashkimi Evropian. Jeta politike në koalicion është e vështirë dhe këtë e kanë dëshmuar partitë e vogla opozitare, e sidomos ato shqiptare që kanë qenë një makineri votimi për qeverinë e Zaevit. Takimet e tij janë vetëm taktizime publike deri në vjeshtë. Megjithatë, pa një lish për PSP-n, Republika e Maqedonisë së Veriut rrezikon datën e fundit të 2019-s. Publiku dhe votuesit tashmë kanë një pasqyrë të qartë të qeverisë së LSTM-s dhe BDI-s, ka deklaruar për Jurnal analisti politik Selim Ibrahimi. Nga ana tjetër, analisti politik Berat Azizi për Jurnal shpreh se gjithë këto takime Zaev është duke i bërë për të shpëtuar rejtingun politik të vetin dhe të partisë pas goditjes që mori nga BE-ja, e sidomos nga Gjermania, në lidhje me datën e fillimit të bisedimeve. Sipas tij, pavarësisht asaj që thuhet në opinion se BE-ja do të mbështetë RVM-n për fillim të bisedimeve në tetor, në realitet ka edhe shumë çështje të tjera që janë diskutuar për të cilat opinioni nuk është në dieni. Mendoj se Zaev në këto takime do të kërkojnë nga partnerët e koalicionit që sa më fuqishëm të angazhohen në përmbushjen e kërkesave që kërkohen nga vendet evropiane, sidomos reformat në sistemin e drejtësisë, luftën kundër korrupsionit si dhe lirinë e medjave dhe reformat në kodin zgjedhor. Kryeministri do të përpiqet që në këto takime me partnerët e koalicionit të diskutojë për një zgjerim të qeverisë dhe me partitë jashtë koalicionit për të çuar vendin kështu drejt zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Mendoj se Zaev ndodhet në një pozitë mjaft delikate dhe me çdo kusht kërkon të forcoj pozitën e LSTM-s në kabinetin qeveritar, ka theksuar Azizi, duke shtuar se kryeministri e ka kuptuar se inkuadrimi në BE dallon shumë nga ai në NATO, për shumë arsye. E para, BE-ja është një çështje teknike, juridike dhe sundim të ligjit, ndërsa inkuadrimi në NATO është një çështje më shumë ushtarake dhe politike. Pikërisht për këtë arsye, BE-ja nuk mund të shpërblejë RVM-n pa mos u kryer të gjitha detyrat që tashmë i kanë në tavolinë. Plani 369 tashmë është lënë në hares, kurse ligji për PSP po has në vështirësi pasi opozita nuk po gjen gjuhë të përbashkët me opozitën për të miratuar ligjin e PSP-s, që i hap rrugë sundimit të së drejtës dhe shtetit ligjor. Porosia e fundit që Zaev sot mund të jep liderëve të koalicionit qeveritar, Ahmetit, Thaçit dhe Gashit, ka të bëj me dështimin e mundshëm për marrjet e datës për fillimin e bisedimeve me BE-n, e cila përpasoj mund të ketë edhe humbjen e pushtetit, ka deklaruar për Jurnal Berat Azizi, analist politik.